Po mendoj të ndroj profesion, madje po mundohem që ta bind pronarin që unë vlej për këtë punë. Është kënaqësi të punosh sot për dhe me njerëz si Zoti Hamid Domi, i cili në këto kohë krizash, jo vetëm që e ka mbajtur stafin e tij, nuk ka shkurtuar punëtor, jo vetëm që i ka paguar rregullisht, por u ka rritur dhe rrogën. Ka shumë fitime keni patur këtë periudhë? Jo, që kemi pasur shumë fitime, po duke menduar se binte edhe telefoni kishte kërkesa për mishin, mendova thash ty pyes punëtorët, nëse kanë dëshirë që të punojnë, me dëshirë, jo me imponim, po vazhdo të punë e keni 50% rrogën më shumë. Ka 20 vite që merrem me mishin. A ka patur shumë shitje mishi këtë periudhë se njerëzit në shtëpi? Ma pak ka pasë. Pavarësisht se janë njerëzit në shtëpi, po kanë qenë shumë të frikësuar, sikur se i kanë ruajtur më shumë lekët. Sa punonjës keni ju, zot Lami? 5. Sa është rroga një punëtori këtu? Po rroga një punëtori ka sapje ka 50.000 lekë, që s'jam pishman. Unë llogarita sikur edhe me humbje me dal, ta maj dyqanin hap, mos ta mbylli. Punën tamam punëtori, po s'pa të punëtor çfarë do të bësh? Në momentin që ka pagu dhe 50% ta më tepër, thash, po vi po punoj dhe unë këtu, që ose ka leve të punet, vi dhe unë. Ja, prit se jam unë në provë, sot. Pas te, vi dhe unë. Pa diskutim që pagesa edhe shpërblimi që na ka dhonë është stimuluse. Po e rëndësishme është që punë të tezi, duke hecë puna dhe neve kemi vazhdimësi në punës. A ndihesh i shpërblyer ti në punën që bën? Shumë i shpërblyer. Flasim për Shqipëri. Në jetën tënde sa punë ke ndruar? Kam pas shumë profile, kam pas lokal, kam pas punuar në shtyp shkroj, në pyjore në fillim, në guzhin, tani kam marrë te këta dhe kam gjetur ngrohtësinë, kam gjetur familjen time këtu. Sot mësova ndarjen e mishit me shenja. Hamid, unë jam një njeri që mësoj shpejt. Nuk e di si po të duket, si po eci? Po eci shumë bukur. Ashtu? Po, shumë bukur, shumë bukur. Së shpejti bëhem pjesë e stafit tënd. Shumë shpejt bosh. Për Top Channel, nga dyqani i Zotit Hamid Domi, Juli Ristani.